Dy vjet nga grabitja e miliona eurove në Rinas, ku mbeti I vrarë Admir Murataj. Vllai I tij, Can Murataj, ka kallëzuar në Prokurorinë e Tiranës për shpërdorim detyre, prokurorin e çështjes Senejt Nakuçi. Në padi vllai I viktimës shprehet se edhe pse ka kaluar një kohë gjatë, nuk kanë marrë asnjë përgjigje nga prokurori për hetimin. Familja Murataj kërkon gjithashtu që të di se kush kanë qenë punojësit e policisë që morën pjesë në shkëmbimin e zjarrit, si dhe nëse janë respektuar dispozitat e ligjit për përdorimin e armëve nga policia.